Java e shkencës në Vjos, si dhe zonat e mbrojtura, ka sjell në Vlorë një grup studentësh dhe profesor të Fakultetit të Biokimisë në Tiranë, por edhe profesor të njohur në këtë fush nga Austria dhe Bullgaria. Qëllimi është njohja e biodiversitetit, florës dhe faunës në këtë zonë, si dhe ruajtja e saj. Ka 200 lloje të kërcënuara këtu në këtë mjedis që ne i shohim, i prekim me dorë. Mes tyre shumë janë shpend, por nuk janë të gjithë shpend. Por ne këtu njëkohësisht mbledhim kampione edhe për mikrobiologjinë, duke folur për algat, për invertebrorët, makroinvertebror, mikroinvertebror, nematod, edhe metalet e rëndë. Goni do të mahniteni me aftësinë rikuperuese ose shëruese që ka natyra. Por nuk do të na bëjt ne që të mendojmë që s'ka problem, ne mund të bëjmë gabime sa duam sepse natyra na ndreq. My name is Bojan Vogelinski. I'm an associate professor in the Unë jap mësim në Universitetin e Biodiversitetit në Sofje. Është vizita ime e parë në Shqipëri dhe jam pjesë e grupit të ekspertëve për të vëzhguar specet e ralla dhe biodiversitetin në këtë zonë të mbrojtur. Përfaqësuesja e Agjencisë Rajonale të Mjedisit për Vlorën, Fierin dhe Gjirokastrën thotë se zhvillimi dhe mbrojtja e zonës duhet të shkojnë paralel me njëra tjetrën. Ndikuar mjedisin, duke mos ndikuar natyrën, por duke i dhënë prioritet kësaj që është dhe duke ndërtuar me parametra të tillë ekologjik dhe në ruajtje të ekosistemit, ne do arrim një zhvillim të qëndrueshëm dhe duke siguruar më shumë të ardhurat për familjet. Ekspedita të tilla vijnë të përbiqme me studentë dhe profesor në ruajtje dhe njohje të ekosistemit.